Propozimi Angelida Libeajt për andarë të komisioneve të reformës zgjedhore dhe asaj territoriale ka përplasur ashpër dy grupimet e Partisë Demokratike në seancë plenare. Në fjalën e parë, si sekretari përgjithshëm i UDO-s, Flavur Noka, nga foltorja kuvendit, deklaroi se Angelida Libeajt nuk përfaqëson Partinë Demokratike, duke akuzuar majorancën se po përpiqet të emërojë opozitën e vendit. Po e dini ju që Enki, Gazi, Jorka nuk dalin dot nga shtëpia? Jo më të shkojnë në elektorat me marrë mendime, me pyet, me u konsultu për reformën zgjedhore, reformën territoriale. A e dini që nuk ju hap derën askush, përveç se te zyra që ju keni dhënë ju në kuvend dhe te shtëpia tyre, dhe ju i keni caktuar opozit dhe bëni çfarë doni me ta? A e dini ju që është gjithë populli opozitar që nuk është për pazar me ju, pavarësisht se këta bëjnë pazar me ju? Meri leje doktorit dhe dilë sero demokratët se keni dhënë urdhër sot, bashkoni me Partinë Socialiste për bloku Komisionin për Investimet Strategjike. E sa i përket për elektoratin, zotin Oka, unë s'ka marrë një herë zyrën tënde, ti ke arë në 2020 në zyrën time dhe ke thënë mos më qonë kukës, se më djega antarësia, nuk më donë antarësia partisë. Angelida Libeajt ka dorëzuar në parlament antarët e dy komisioneve, Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe asaj territoriale. Dhe bie në sy se pjesë e këtyre komisioneve janë vetëm deputetët që njohin Ali Beajt si kryetar të grupit parlamentar. Ka 17 deputetët që mbështesin Sali Berishën, Ali Beajt ka vendosur si antar vetëm Uerd Bylykbashin. Dorsa nga grupi deputetëve që nuk janë bashkuar as Berishës dhe as Ali Beajt, antarja vetëm është Grida Duma.